Të nderuar televizikues, dashur më krisin, ja ku takuam përse në emisioni Besimi i Krishterë Ortodoks. Në këtë emision dua t'ju përgjim disa pyetjeve që shpesher ne të krishterët i bëjmë ato. Pa tjetër që gjitha pyetjet janë të mira, përgjigje ndoshta nuk mund t'jetë mira ose të plota. Por do përpiqemi të japim përgjigje sa më të mira të pyetjeve që ne shpesher bëjmë. Dhe unë do mbështetem edhe në një libër të një hierondi të dëgjuar Evstratit, i cili është një nga hierondët e dëgjuar me origjinë ruse. Ai lindi në vitin 1811, u rrit në një familje të krishterë, bëri studime teologjike, u fejua, u martua dhe u bë një prift i krishterë. Por ai pati dhe disa tundime në jetën e vet. Mbas 4 vjetësh i vdiq gruaja, vdiq një djalë, i vdiqën disa të afërm, pati vështirësi ekonomike dhe gjitha i duroi me durimet si durimi i Jobit. Dhe në vitin 1859 na thuhet se ai mbasi sistemoi fëmijët dhe atë çfarë kishte mbetur u vendos në një manastir në Kiev, edhe atje ai e kaloi gjithë jetën e tij duke bërë jetë oshënare. Ai ka shkruar edhe një libër përgjigje të pyetjeve të krishterëve duke përmbledhur nga përvoja e jetës së vet këto pyetje që bënin besimtarë, por dhe përgjigjet që ai jep duke u mbështetur në shkrimin e shenjtë, por nga mësimet e etërve, edhe nga vetë përvoja e hierondit. Edhe ne do përpiqemi të japim përgjigje të ndryshme, të pyetjeve të ndryshme, të cilët bëjnë shpeshherë të krishterët, dhe një nga pyetjet, që mund të jetë një pyetje që e bëjmë zakonisht të gjithë dhe shpeshherë, kur dikush na ngacmon, na shan, na fyen, ose bën një veprim pa drejtë, si duhet të reagojmë? Pa tjetër që reagimi i parë është ai që lexojmë në dhjatën e vjetër, sy për sy dhe dhëm për dhëm, por nuk duhet të jetë kështu. Zoti tha fali armiqtë tuaj, bëni mirë atyre që ju bëjnë keq, lutuni për ata që ju përndjekin, bekoni ata që ju mallkojnë. Duhet ta kuptojmë se në të pranosh kur të ngacmon dikush ose të bën diçka të padrejtë, kjo tregon gjendjen tënde shpirtërore. Pra, në qovë se ne jemi në gjendje paqe, atëre as fjalet, as veprimet e dikush sa do të rënda që tjenë, ato nuk mund nga prekin. Po, në qovë se ne jemi të sëmur shpirtërisht, pra, jemi të mbushur me egoizm, pa tjetër që reagimet tjerve do të naqojnë dhe neve në një veprim kunder vepros. Neve nuk mund të njojmë të gjitha shkaqet që dikush mund nga bëj diçka të keqe, të flasi, të shpifi, ose na bëj një padrejtësi ndaj nesh ose ndaj të afërmit tanë. Vetëm ne duhet të shikojmë me kujdes që ta ndreqim këtë gjendje. E para, ndreqja nuk bëhet, siç e thash edhe në fillim, sy për sy dhe dhëm për dhëm, pavarësisht sa e duket një zgjidhje e artë, por ajo asnjëherë nuk e zgjidh problemin, gjithmonë e agravon atë, ashtu siç është ajo, siç e shikojmë dhe këto marja e gjakut, që nga një brez në brezin tjetër dhe kur nuk zgjidhet problemi i marjes e gjakut. Por, zgjidhja më mirë është ajo që tha Zoti, të falni. Dhe kështu duhet bëj i krishteri, të fali dhe jo vetëm të qetësoj vetën e vetë, por të përpiqet edhe të rregulloj palën tjetër. Dhe kjo është një detyrë e krishterë, si pas urdhit, duhet të afërmin si veten tënde. Por, një pyetje tjetër është, si mund të jemi të qetë në rrethana të ndryshme të jetës sonë. E para, ne duhet të ruajmë paqen në shpirtin tonë. Dhe që të ruash paqen në shpirtin tënë nuk duhet mbështetesh tek vetja jote, por duhet mbështetemi tek Perëndia. Dhe Perëndia kur nuk do na braktis në qoftë se ne atij do t'i kërkojmë ndihmë, sidomos në situatat të vështira dhe të pamundura për të menaxhuar nga neve. Çfarë premtoi Zoti? Unë do t'jem e ju gjithnjët deri në mbarim të botës. Prandaj të dashur më Krishtin, për të qenë gjithmonë në paqe, në situata edhe të vështira, edhe të pazakonta, pa tjetër që neve duhet jemi në një lutje të vazhdueshme me Zotin. Lutja është një sinergji me Perëndin, pra duke u lutur ne marim hirin e Perëndis, energjinë e Perëndis, dhe do veprojmë siç veproi edhe Krishti, i cili edhe kur shaj nuk shante, edhe kur përndiq nuk përndiqte, por duronte. Dhe në kryq, neve shikojmë se si Zoti qëndroi në mënyrë stoike, ai dhe tha ato fjalët që janë shembull dhe frymëzim për gjithë krishterët. Fali o atë se nuk din çka bëj.
Një tjetër pyetje është deri kur ne duhet të bëjmë durim? Durimi do të na duhet ta kemi dhe do të na nevojitet derisa të largohemi nga kjo jetë. Me durimin njeriu fiton mbi të gjitha vështirësitë dhe përfiton të mirat. Me anë të durimin njeriu ecën me sukses në qëllimin final të jetës së vet. Dhe qëllimi final i jetës sonë është që neve të bashkohemi me Perëndin. Kush e humb durimin, rrezikon të humbasë të gjitha të mirat e tij, të dëmtohet nga e keqja, të mëkatojë. Dhe pa durim asgjë nuk arrihet. Vetë Zoti tha, me durimin tuaj do fitoni shpirtin tuaj. Ne duhet dim se në këtë jetë shpirtërore, në përballje me tundime të ndryshme, kemi një luftë jetë-vdekje. Por kjo luftë duhet të bërë dhe kjo luftë duhet të fitohet me durim, sepse pa durim asgjë nuk arrihet. Dhe Zoti thot përsëri në një fjalë, mbretëria e qiellit fitohet me luftë dhe marrin ata që luftojnë. Pra, ata që luftojnë me durim deri në fund, ata do të fitojnë. Prandaj, të dashur më Krishtin, duhet të kemi jo durim, por durime deri në fund duhet të durojmë. Dhe patjetër kjo nuk bëhet, siç e tham edhe në fillim të bisedës sonë, me fuqin ton, por me hirin e Perëndisë. Si të përqendrohemi kur ne lutemi? Zakonisht kur ne lutemi kemi një gacmim që na vjen nga shumë anë. Nga jashtë kemi mendime hyrëse, por kemi edhe nga brenda mendimet tona. Dhe ndonjëherë neve kur lutemi themi fjalë, por nuk i kuptojmë çfarë fjalësh kemi thënë dhe nuk i mbajmë mend çfarë fjalësh kemi thënë. Pra, lutet goja, por nuk lutet mendja, nuk lutet zemra, sepse djalli gjën që lufton më shumë është lutja. Prandaj ai fut mendime hyrëse dhe na nxit neve për të marrë me probleme të tjera. Por çfarë duhet që neve të bëjmë që të kemi një lutje të mirë? Patjetër që duhet që ato çfarë i thot goja duhet i thot dhe mendja. Pra, duhet i dëgjosh ti pa ti dëgjoj dhe Perëndia. Kështu që duhet ta kthejmë gjithmonë mendjen në fjalët që jemi duke thënë. Prandaj është e rëndësishme që kur lutemi nuk duhet lutemi me shumë nxitim, por duhet lutemi në mënyrë normale që ato që themi edhe ti mendojmë vetë, çfarë po themi, çfarë po kërkojmë Perëndisë. Edhe në qoftë se do ta kapim veten që të na iki nga vëmendja e lutjes, nuk duhet dëshpërohemi. Duhet të kthehemi prapë, jo nga fillimi i lutjes, se kjo është një punë që nuk mbaron asnjëherë, por aty ku e kapim veten të shpërqendruar, aty do të fillojmë të lutemi me vëmendje dhe kështu do të mësohemi të lutemi duke u lutur. Si të shpëtojmë nga zakonet mëkatare? Fatkesisht të gjithë neve kemi zakone mëkatare, këto disa janë të trashëguara edhe nga mënyra se si jemi rritur, edhe nga ndikimi i prindërve, të afërmve, nga shoqëria, por dhe janë të fituara nga vetja jonë dhe janë kthyer në zakone, janë kthyer në vesë, janë kthyer në pasione. Patjetër që lufta më e madhe që bën njeriu nuk është me të tjerat, lufta më e madhe është me veten. Që të luftosh me veten, të ndryshosh veten, sikur të heqësh lëkurën e vetes tënde. Por ashtu si gjarpri i cili kërkon të heqë atë lëkurën e trupit të tij, ai gjen një vrim të ngushtë dhe fut trupin e vet, kështu edhe neve, për të hequr zakonet dhe pasionet tona mëkatare, për të zhveshur njeriu në vjetër, si thotë dhe apostulli Pavli në letrën drejtuar Efesianëve, duhet të kalojmë nga udha e ngushtë dhe e vështirë e vetë përmbajtjes dhe e vetë sakrifikimit. Vetëm në këtë mënyrë ne mund të heqim zakonet që i kemi trashëguara ose të fituara. Një pyetje që ne bëjmë zakonisht është pse është kaq e vështirë koha e jetës sonë këtu mbi tokë. Para se të japim përgjigje kësaj, do të them se disa njerëz nuk e vlerësojnë fare jetën, madje e quajnë jetën si një angari. Dhe kur i pyet disa njerëz i thon, i thua, çfarë ndodh me jetën tuaj? Dhe ata të përgjigjen, madje edhe djemtë të ri ose vajza të reja, shtyhe. Pra, është një fatkesi ta shikosh jetën si një angari për ta kaluar dhe pa e vlerësuar domethënien e saj. Koha jetës sonë mbi tokë është shumë e vlefshme dhe e paçmueshme.
Së pari, ne duhet dim që kozgjatja jetës sonë është shumë e shkurtër. Shkrimi i Shenjtë është thotë që jeta e njerëzit është sa pëllëmba e dorë, asi një avull që ngrihet nga toka. Prandaj duhet vlerësuar koha e saj e shkurtër. Tjetër, jeta jonë është e paditur, pra ne nuk e dim se si do vazhdoj jeta jonë dhe si do përfundoj jeta jonë. Pra duke mos ditur fundin, pa tjetër ne duhet të jemi vigilent për ta jetuar çdo moment jetës. Duhet dim se jeta na jepet njëherë dhe nuk na jepet përsëri. Dhe brenda kësaj kohe, njeriu ftohet të kryejë vepra të shumta të mira, sepse nëpërmjet veprave tyre veprave të tij të mira ai do të shpërblyhet dhe së fundi është një kohë përgatitore, kualifikuese, sepse vetëm në jetën e tanishme njeriu mund të ndryshojë gjendjen e tij. Pra nga një gjendje e keqe ai mund të bëjë një gjendje të mirë, një gjendje të shenjtëruar, të hynizuar, të bëhet si Zoti, ose dhe kundërta ai mund të degradojë. Dhe mbas sa jetës njeriu nuk ka ndryshim dhe futet në jetën e përjeshme në gjendjen që ndodhet në jetën e përkohshme. Ashtu si thotë dhe apostulli Pavli, njerë vdesin njerëzit dhe pastaj gjykohen nga Perëndia. Prandaj, të dashur më Krishtin, duhet ta vlerësojmë jetën në çdo moment të saj, sepse në çdo moment të saj neve kemi mundësi për ndryshim. Dhe vlera jetës e di kur duket, kur ajo shkon në fundin e saj, kur janë ato minutat e fundit, sekondat e fundit, frymarrja e fundit, sa të vlefshme janë ato, dhe sa duan njerëzit të cilët nuk e kanë bërë veten gati që përballen me Perëndin të jetojnë edhe pak, edhe 5 minuta, por nuk i jepet sepse koha atyre mbaroi. Shën pa isa gjëriti thoshte që njerëzit në ferë i lutën Perëndis vetëm na kthe 5 minuta në jetë, sepse me ato 5 minuta ata mendojnë se mund t'i kërkojnë falje Perëndis e të rrëfejnë më ka atyre të shpëtojnë, por nuk i jepet më, sepse koha atyre ka mbaruar. Prandaj të dashur më Krishtin, sajmi në këtë jetë ta vlerësojmë jetën. Asnjëherë mos thoni shtyje jetën, por vlerësojeni jetën dhe falenderojeni Zotin sa herë që gdhieni në mëngjes, hapni sy duke thënë faleminderit të Zot për këtë ditë të re, për këtë kohë të re, për këtë mundësi të re të jetës dhe më ndihmo që ta shfrytëzoj që të bëjmë gati para se të vi tek ty. Le të flasim për kuptimin që ka liria e të krishterëve. Shumë njerëz e keq interpretojnë çështjen e lirisë. Shumica e njerëzve lirinë mendojnë se ata mund bëjnë çfarë duan, një lloj anarshie, të mendojnë, të dëshirojnë, të flasin, të veprojnë si të duan. Por në konceptin e krishterë liria është krejt tjetër. Këtë na e zbulon apostull Pavli në letrën e drejtuar Romakëve. Ai thotë: "Në të kaluar thot ishi shërbëtor të mëkatit, por tani e pranuat me zemër ungjillin dhe ju nënshtruar tërë qenit tuaj së vërtetës që mësuat. Pra jeni të lirë nga bara e mëkatit dhe t'i shërbeni të mirës dhe të së drejtës." Pra, si redhim, liria e krishterë do të thotë që njeriu të shirohet nga bara e mëkatit, që sklavëri, mëkati, pasionet, dëshirat e këqija, dhe të jetë i lirë për të bërë atë që i pëlqen Perëndis, do me thënë të zbatoj porosit e Perëndis. Pra, si rridhim, liria e krishterë është fuqia që jep Krishti njeriut, njeriut të ri, me qëllim që ky të bëj të mirën dhe të largohej së keqes. Shikoni çfarë thotë ungjillori Joan, nëse i liron pra biri, me të vërtet do të jeni të lirë. Pra, liria e vërtet fitohet nga Zoti Jezu Krisht, sepse vetëm Zoti Jezu Krisht është një qënje lirë, sepse a i është Perëndi dhe njeri. Por, a i erdi të liroj njerëzit që kishë rënë në sklavërinë e mëkatit, si mëkatis të gjyshor, për dhe mëkatit të tyre personale, me anë të fjalëve dhe të shëmbullit të tij, sidomos me frymimin e tij. Pra, Krishti e sklavëroi veten e tij, duke u bindur deri në vdekje, vdekje kryqi, duke marrë mbi vete mëkatet tona, siç thotë apostulli Pavli, ai që ishte bekim u bë mallkim, sepse i mallkuar është ai që varet në trup, për të na shliruar nga bara e mëkatit dhe për na bënë krijesa të lira, që të jemi të lirë në Perëndinë. I krishteri e fiton lirin jo me njerë, e fiton gradualisht, ashtu si ai fëmija që nuk e fiton lirin me njerë, por në fillim është në tutelën e prindit, pasaj dan nga dal dhe sa rritet dhe sa bëhet i vetëdijshëm. Kështu edhe i krishteri gradualisht fiton lirin dhe ka nevoj për bindje, bindje ndaj Zotit, por bindje dhe ndaj kishtës dhe atit rëfyës, i cili e mëson
besimtarin që të eci në rrugën e virtutit dhe të shmanges rrugët së mëkatit. Dhe dal nga dal neve duke uritur, ne fitojmë mbi pasionet, mbi mëkatet, mbi dobësitona dhe bëhemi të përgjeshëm dhe të lirë për atë që është e mirë në jetën tonë. Dhe kjo nuk ndodhë me njerë, e thash, do një përpjekje të vazhdushme, të përdiqme për të luftuar me vetën, për të shliruar vetën nga të gjitha ato që na robrojnë dhe kështu gradualisht ne fitojmë atë lirin. Si shtot dhe Apostull Pavli, hiri me drejtsin që drejtojmë për në jetën e përjeshme në përmjet Isu Krishtit Zotit tonë. Pra, kur mbushemi me hirë, me hirën e drejtsis, atë ne jemi të lirë dhe atë ne ngjajmë Isu Krishtit dhe bëjmë qenie të lira që mëkati nuk ka më pushtet tek ne. Le të flasim ose të japim përgjigje dhe një pyetje që shpeshherë ne e bëjmë. Shkuptim kam pikëllimet që na vizitojnë kaq shpesh. Nuk ka njerëz dhe shumë rrallë mund të ketë që nuk ka pësuar një pikëllim në këtë jetë. Dhe shpeshherë pikëllimet na mërzisin, na trishtojnë dhe shpesh na dëshpërojnë. Dhe ndonjëherë na krijohet ideja sikur Perëndia na ka braktisur, na ka lënë mënjan, na ka lënë në fatin ton të keq. Por po ti referohemi shkrimit të shenjtë, në dhjetën e vjetër, sëmos në librin e Eksodit, na tregohet se si populli i Izraelit ishte duke ecur në shkretëtir dhe atje në shkretëtir ai pati etje. Populli filloi të rebelohej dhe kërkoi Mojsiut që t'i lutej Zotit t'i jepte ujë në shkretir. Dhe Zoti e drejton Mojsiut në një pellgë ujë, por pellgë ujit ishte i hidhur. Atëre populli u rebelua akoma më shumë, por Zoti i tha Mojsiut me një dru dhe hidhen në ujë. Në momentin që hol drurin në ujë, atëre ujrat u ëmbëlsuan. Dhe ky vend e quhet vendi Mera, pra kur populli i ujrat e hidhur i bëri të ëmbla. Dhe si u bën të ëmbla? Me anë të një druri. Si bëhen të ëmbla hidërimet tona? Bëhen të ëmbla me anë të kryqit, drurit të kryqit. Prandaj të dashur më Krishtin, ne duhet dim se hidërimet në këtë jetë janë të domosdoshme, janë të nevojshme. I lejon vetë Perëndia, si ato ilaçe që bën mjeku përshërimin e trupit tonë. Dhe hidërimet janë nevojshme sepse të dikush zbutin zemrën e ashpër, përunin mendjen egoiste, të kurin pasionet, drejtojnë në vetënjohje, në pendim, në lutje, në përurësi, në durim, në shpresë, në falënderim. Dhe hidërimet na bëjnë të ndjeshëm dhe të tjerëve. Në qoftë se ne nuk e kaluar një hidërim, si mund ta kuptojmë hidërimin e tjetrit? Si thuhet, bark ploti nuk e kupton bark bosh. Pra duhet ta provosh ti urinë që ta kuptosh se ç'është uria për të tjerët. Duhet provosh një sëmundje që të kuptosh ç'është sëmundja për të tjerët. Kështu që është e nevojshme edhe për solidaritetin tonë të kalimi i përvojave të hidhura. Por duhet dim se në rrugën për të kaluar në mbretërinë e qiellit, patjetër do kalojmë në hidërime dhe pikëllime të shumta. Duhet ti pajtojmë me to, duhet t'i pranojmë ato. A nuk mund të shkojë asnjëri për nesh në qiell pa kaluar nga rruga e kryqit. Vetë Zoti Jezu Krisht rrugën e Golgothas e bëri me kuror, me gjëmba dhe duke mbajtur kryqin. Atëre, si kërkojmë neve të krishterët kemi një rrugë të shtruar vetëm me trëndafila, kjo nuk ka kuptim. Prandaj duke ecur në gjurmët e Krishtit, neve duhet të bëjmë atë që tha Zoti. Kush do të vinë pas me të mohoj vetë të marr kryqin, që është hidërimet e kësaj jete e të më ndjek pas. Le të flasim ose të japim përgjigje dhe një pyetje. Cila janë pasojat e përtacisë dhe si zhvillohemi prej saj? Përtacia është një e keqe shumë e madhe si për trupin, sepse një trup përtac patjetër që e zë progështia, dhjamosja dhe vijnë të gjitha sëmundjet, por përtacia është e keqe edhe për shpirtin, sepse paralizon shpirtin, dobëson vullnetin, gjykon, erëson gjykimin dhe ndjenjat, ato ndjenjat humane ose ndjenjat njerëzore, shpirtërore shuhen. Prandaj, asnjë punë fizike, po edhe asnjë punë shpirtërore nuk mund të bëhet me përtaci. Patjetër, ato duan angazhim, duan mundim. Kështu që përtacia është një keqe madhe, siç e thash, jo vetëm për shpirtin, por edhe për trupin.
ajo është e keqe e madhe edhe për jetën ekonomike. Në librin e fjalëve të urta na thuhet, në jetën e plogësht ekziston degradimi dhe varfëria e madhe. Në të kundër, duart atyre që duan mundim, sjellin pasuri. Përsëri në fjalët e urta na thuhet, udha e përtarësve janë të shtruara me gjëmba, ndërsa atyre që mundohen janë të sheshta dhe përshkohen me lehtësi. Nëse dëshirojnë të luftosh me përdatësin pa qenë plotësisht i vendosur, duhet ta dim se zbëjmë asgjë, nuk e mposhtim dhënë përdatësin. Po nëse duam ta mposhtim përdatësin, pa tjetër duhet të kemi një qëndrim heroik, me predispozitën e qëndrushme, se edhe vetë gjakun po të derdhim, pa tjetër që është e nevojshme për ta mundur përdatësin. Pa tjetër që ushtari për të fituar luftën do guxim, kurse frikacaku i shmanget luftës. Edhe neve, për të fituar luftën me këtë pasion të keq, të egër, si shpirt vrasës dhe trup vrasës që është përtacia, pa tjetër që neve duhet të luftojmë. Ne duhet qëndrojmë në besimin tonë, ashtu si Zotin a thotë e libri i zbulesës. Baje besimin tënë, dhe nëse kjo të kushton jetën, dhe unë do t'jap kurorën e jetës, kurorën e fitores, jetën e përjetëshme. Rreziku i rënies në neglizhencë dhe në përtaci është i përditshëm. Prandaj neve duhet jemi vigjilent dhe asnjëherë nuk duhet ta pranojmë dhe të bëjmë kompromis me përtacin, sepse rrezikojmë të biem në përtaci si ai shërbëtori hipokrit që e futi talentin edhe. Por çfarë i tha Zoti atij kur e gjykoi? Shërbëtor dinak i përtac. Nxjerrin e rësinë e jashtme këtë shërbëtor të padëbishëm, atje do të jetë qara dhe kërcëllitjet e dhëmbë. Prandaj të dashur më Krishtin, në qoftë se ne tregojmë përtac dhe të mefshët ose neglizhent, patjetër kjo që do na kushtoj shumë, kjo do na kushtoj jetën e përjetshme dhe do na çojë në mundimin e përjetshëm pra në ferr. Prandaj mos e pranoni asnjëherë përtacin dhe neglizhentën, por luftojeni atë me hirin e Perëndisë. Ne t'japim përgjithë një pyetje. A është e dobishme kreshma trupore në qoftë se ajo nuk shoqërohet me kreshëm shpirtërore? Patjetër që kreshma trupore është e nevojshme, por në qoftë se ajo nuk shoqërohet me kreshëm shpirtërore, mund të themi se ajo është një dietë, ajo nuk është një kreshëm. Sot njerëzit përdorin dieta të ndryshme për të ulur peshën e trupit, për të rregulluar kolesterolin e gjakë e diçka tjetër. Kurse kreshma nuk ka vetëm qëllim të mos ham disa ushqime, sepse ushqimet në vetvete nuk janë as të mira as të këqija. Pra varet se si ne i përdorim ato. Dhe gjithmonë kur ushqimet, çfarëdo që ne i marrim me falënderim, ato janë për të lavdëruar Zotin dhe për të mirën tonë. Por ne veqim dorë nga disa ushqime me kalori të shumë, si thash, ose ato janë të këqija, por e bëjmë këtë për të ushtruar veten. Pra për të fituar virtute, vetë përmbajtje, durimin dhe për të vënë në fred disa pasione, që janë pasioni i gërkësis, pasioni i zemërimit, i natit, edhe çdo pasion tjetër. Prandaj, kreshma trupore është e alternuar me kreshma shpirtërore, të dyja ndihmojnë njëra tjetërën. Dhe shikoni sa çfarë thotë Shën Johan Gojarti, ti thotë nuk ha mish po ha vllaun tënë, në kuptimin që ha atë me fjalë, më mirë ha mish se sa të hash vllain tënë. Prandaj të dashur më Krishtin, kreshma që neve të krishterët ortodoks e përdorim shpesh të mërkurë dhe të premte dhe sa herë që janë kreshmët, pa tjetër që duhet ta alternojmë si atë trupore me atë shpirtërore. Kreshma trupore është ndalimi disa ushqimeve, kurse kreshma shpirtërore është ndalimi i pasioneve dhe i mëkateve. Cili është pasioni më i keq që ka njerëzit? Pasioni më i keq dhe më i rrezikshëm që ka njerëzit është të cmira. Sepse cmira çoi edhe Krishtin në kryq. Madje i urti Solomon thot, nga cmira e djallit hyre vdekja në botë. I pari që pati cmir ishte djalli, pati cmir për lavdin e Perëndis, edhe ai nga cmira u ngrit kundër Perëndis, mashtroi veten duke mashtruar dhe angjëj të tjerë. Ai nga cmira, duke parë njerëzit që ishin bërë si pas ikonës Perëndis, i nxiti ata në rebelim. Dhe vazhdon
Përsëri djalli të injektoj të smirën tek neve që të shkatërrojmë si marrëdhënien tonë me Perëndin, marrëdhënien tonë me të tjerët, por dhe veten tonë. Cmira bën fole fshetazi dhe padukurisht në shpirtrat krenar, pra ata që janë egoist. Dhe prej andej, ajo pjellë shumë pasione tjera, si urrejtjen, përgojimin, gjykimin, gëzimin për të keqen dhe të tjerve, dhe prandaj, një shpirt që është i slavdhuruar nga cmira, ai shëndrohet nga një en e nderuar dhe shëndruar e dobishme, si që do Zoti, shëndrohet në një en të ndotur, ku mban brenda frymë demoniake. Prandaj të dashur më Krishtin, cmira në lufton të gjithë, vjen ajo, e injekton i ligu, ose e kemi edhe brenda vetëson. Duhet ta luftojmë atë, si luftohet cmira? E para njërë me pendim dhe rëfim, kur shkojmë të ati shpirtëror, duhet të themi që kam cmirë, kam lakmi, kam zili për tjetrin. Dhe përveç saj, ne do të përpiqemi të kundërvimi mendimit keq me mendimin e mirë dhe dëshirës për veprim të keq me veprimin e mirë. Në fillim fare, si shtonë dhe shenjtorë, të bëjmë vepra dashurie pa dashuri, po duke i bërë këto vepra dashurie, atëherë do të mësohemi të bëjmë me dashuri të vërtetë dhe kështu do largohemi dhe çlirohemi nga cmira. Por le të themi edhe një tjetër përgjigje për një pyetje që është me interes besoj, a është blasfemi ku një njeri ankohet për fatin e tij të keq? Pa tjetër që njerëzit kalojnë në vështirësi dhe mendojnë se jeta e tyre është një fat i shkruar, bëhen fatalist, mallkojnë ditën që lindin, mallkojnë prindrit, mallkojnë jetën, mallkojnë veten. Por ka edhe disa nga ata që mallkojnë dhe Perëndin. Nuk ndoshta e fyen drejt për drejt ose mallkojnë drejt për drejt, po i thonë o Perëndi, ç'është ky fat i keq që mora mua? Pse mora kjo mua? Etjera etjera. Por këtë e thonë ata që nuk kuptojnë se kush është Perëndia, kush është njeriu dhe nuk ka fat, nuk ka kismet, po ka bekim. Dhe çështja është fati ju nuk është i shkruar, është i njohur nga Perëndia, por fatin e shkruajmë vetë neve. Neve me jetën tonë, me lirinë tonë ne shkruajmë fatin ose rrjellojen e jetës sonë. Prandaj të dashur më Krishtin, është në dorën tonë bekimi ose mallkimi, e mira ose e keqja e jetës sonë. Ne duhet dim se njerëzit, sidomos dhe të krishterët, janë në përkujdesin hyjnore. Shikoni çfarë thot Zoti. A nuk shiten 5 zogj për dy parë? Perëndia nuk haron asnjë nga ata. Për Perëndin dhe qimet e kokës suaj janë të numëruar. Mos keni frikë, sepse ju vleni më shumë se zogjt. Pra, kur Zoti ushqehet, ushqen zogjt, dhe kur Zoti merr pjesë në një funeral të varrimit të një zogu, sa më tepër Perëndia do të kujdeset për neve, e do të jetë pjesëmarrës në jetën, gëzimet dhe idhërimet tona. Do të dim se asgjë nuk ndodh jashtë providencës synore. Çdo gjë, edhe gjëja më e vogël, është me lejen e Perëndisë. Dhe Perëndia e di pse lejon një të mirë, por pse lejon edhe një të keqe. Prandaj neve duhet të mbështetemi fort në providencën e Perëndisë, që Perëndia bën për ne atë që është më e mirë. Pavarësisht se atë ne nuk mund ta kuptojmë tani, por po ta shikojmë në dimensionin e përjetshëm, ajo ka vlerë dhe ka kuptim. Pra, nëse besojmë të palëkundur se të gjitha, të pëlqyeshme dhe të papëlqyeshme, vijnë nga dashuria e Perëndisë dhe lejohen për të mirën tonë, patjetër që në qoftë se ne ankohemi për jetën tonë, për rrjellorët e jetës sonë, kjo patjetër që është fyese për Perëndin. Dhe jo vetëm që është fyese për Perëndin, por është në kufit e blasfemisë. Pra, ti blasfemon kundër Perëndisë. I thua Perëndisë që ti Perëndi më ke lënë pas dore, më ke lënë pa përkujdesje, më ke hedhur në fatin tim të keq, që kjo është e pa drejtë. Sepse kur Perëndia nuk e braktis njeriu aq më tepër atë që i kërkon ndihmë. Dhe çfarë ndodh me një njerëz që ankohet gjithmonë tek Perëndia? Është si një njerëz që hedh gur në qell, por këta gur patjetër nuk e prekin Perëndin, por këta gur bien mbi kokën e atij që i hedh. Pra, një njeri që ankohet, ai kalon në kufit e blasfemit dhe kjo thehet në dëshkim për atë. Prandaj të dashur më Krishtin, mos të ankohemi, por të bëjmë durim. Të bëjmë durim, si thash në fillim, sepse Perëndia nuk do na braktis, Perëndia di se çfarë na duhet dhe si thotë apostulli Pavli, çdo gjë bashkëpunon për të mirë, por ata që e duan Perëndin. Mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision, pyetje përgjigje për të vazhduar në emisionin tjetër. Deri atëherë, miropafshim.